Sinan Idrizi ka zhvilluar një takim urgjent me futbollistët e flamurtarit. I mërzitur nga situata me fundit dhe sidomos nga humbja me Kuksin, administratori Idrizi ka takuar dhe futbollistët. Mbledhja me futbollistët ka startuar rreth orës 16. Idrizi u ka kujtuar futbollistëve se edhe ata kanë një pjesë të përgjegjësisë dhe se faji nuk bie vetëm mbi trajnerin Duro. Shpesh Idrizi është shfaqur edhe me tone të ashpra në takimin me lojtarët. Jemi në një situatë që ju bën të gjithëve me përgjegjësi. Ju përgëzoi për ecurinë e dy fazave të para, ku ne ishim në vend të dytë dhe përsëris që jeni skuadra më e mirë nga koha që un ka marrë drejtimin e klubit, por jam i zhgënjur nga rezultatet aktuale që po regjistroni. Nuk do të presim koka, por duhet që të mbani të gjithë përgjegjësi, u ka thënë Duro fillimisht lojtarëve. Kreu i klubit ka kërkuar kthesën qysh në të dy ndeshjet e radhës me Skënderbeun për kupë dhe për kampionat. Ju e keni vetë në dorë për ta ndryshuar këtë situatë. Kërkoi që këtë gjë ta bëni në të dy ndeshjet e radhës. Tifozët dhe qyteti kërkojnë kupat e Europës. Unë nuk u kam vënë presion, por kjo që kërkohet nga ju, u ka thënë Idrizi.